Në përmbydhje të një prej viteve me sfidat më të mëdha ekonomike, guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës, Fehmi Mehmeti, ka shpalosur sukseset e institucionit që drejtoi tashë 5 vite. Fitoria e BQK-s ndaj institucionit mikrofinanciar Lute Kredit në arbitraj të cilit i është marrë licenca nga ky institucion është një ndërta. Ndërsa, me standardet evropiane dhe mbikëqyrjen e regulatorit, sektori financiar mbajti stabilitetin më të lartë gjatë krejt këtyre viteve, pavarësisht të lasheve ekonomike në vend. Ky vit, si pas të parit të BQK-s, po përfundon me rritjen ekonomike deri në 4%. Pasojat e luftës në Ukrainë, o shëshruar me rritje të inflacionit, ndryshim politika monetare, rritje të normës intereset dhe nga dalsim të rritje së tërëtis botërore, si rezultat i ndërprerje të zinxhirës furnizimit. Ndërkaq, kontribut të madh në rritje, si pas ti kanë dhënë diaspora, e cila ka dërguar mbi 1 miliard euro remitenca. Shpenzimet e jo rezidentve, që kanë arrit në 1.48 miliard euro, apo me një rritje vjetore prej 26.1%. Kur flasëm për shpenzimet e jo rezidentve, gjithmonë do të kuptojmë, ose ndryshe mund të quajmë edhe si shpenzimet të diasporës. Po ashtu, në vitin 2022, edhe remitencat ka arrit në 1 miliard euro. Si pas guvernatorit Mehmeti, gjatë vitit 2022, pati edhe rritje të importit të madrave për afro 25%. E komuna Malishevës me gjithë fshat